Können ich auf mich selbst nicht nehmen und haben auch nicht so weit, dass ich nicht für meine Videos drehe. Tschüss, ich kann es nicht, dass mir ein Kampf zu bieten, ich kann auch ein Chill zu bieten. Das ist Fax, der geht dir genau passt du, weil ein Video nicht kann, ich kann auch passt du zu bieten dann. Und ich sollte sagen, du dir haben noch ein paar Punkte, dass ich kann mein Mode pro Kurse noch ja und Chill, to, nicht sehr polieren, noch ja kann auch Chill, mir auf Schiff. Tschüss, ich kann es nicht, Fax ist schon mit Bob Lohen. Kështu që e këmë qikë që të pizën e këmë po haze për shkak se s'këmë dosh më po vedja ma e god. Dojësej se më skorini të mini për shkak se telefonin e kam pak ma lak. Kështu që qapë du me po, du me kop telefonin. Edhe që du me kalzu qene plunin, ej. Qene ma e natjen. Jine ka e sheni krejt, krejt ish bo plohen. A ishtë taba një fokusin ashtë nga banka me i rafuzë, ke e se e flat di. Krejt ish bo. Po kështu që ne ishtë po du me lo telefonin që të, ne që të me të pët. Shpesej se nuk kalu bashkë të reputi shumë se në krevet e kam që nga vynë djemë për këtë nga vynë i po palu ma nëjse të lakë ta i një kajeshin edhe një isha si ge po në përdu me shku me qingë një e këto ka nga të tira du një mërejshka dhe ka dole shte që bëna mi alargu këtë mërejshën që shini kajeshin okej që jam kajeshe edhe fuzën duke të poshtirej ka me ton po më isha mi ado fuzën edhe veç është 500 watt dhe me po pavire. E shë se edhe pavire është kaj dhume, është pak dhe nuk qini me tut një abo dhe mësë me na i dhe me thonë falë për një të fuza që në alem që shtini ka e shini është tepër tepër, tepër më nuk e dina është ta mujna me ko pajtë e pja hegë me dhe thonë një ka e shini fuza ja ka njësë po lunë ja ka njësë fuza po gjunë që e ka fuza okej lënë, sot dënja, sot dënja ta që në dhe me vonë e mu një si rritë të plakë, nëjse janë dollë një qënë supa që një ka e shini që të loqë to që shtë edhe t'ja hekon që shtë t'ja bojnë me fshis nuk du mja bo ose edhe mja ngrej me fshis dhe shkak se nuk është puna një aparat se vish fuzë e ju ka bo dhe shkak se kërë e qëtë pës jashtë dhe nuk e ngeri një ka e shini pa lumen kejtë e ka bo kejtë e ka bo s'drala që se t'ja fshina mje. Shtasho t'i vizlua, besem një t'i vizlua, shtasho t'i vizlua, ma mjë si pozit 100 her. Okej, ishtë ta kopi shto, veç shto kërës e a kena fshisa e kena pastu shtepizën të temës. Kej, kur që to nuk ja këmë shimë, pa veri kur hit që që. Se mund men jem kur dzojt, ja ka pastu pa veri. No okej, i ne ka e shini fuze, fuze ne kem, do më thosë si ku fuze atira, i ne ka e shini, në kod ishtë ta një fuze. Nese, kjo pak ma ekstra, po që shte kërka dje me i këshini këshini. Okej, men. Jine ka e shene kejtë zdrollin që të e kanoa. Okej, ko përën edhe ona që po puna se dhe me hek to ko shumë të. Që që në ishë pja hekje që të shumicën pja hekëm pja vojna që shtë pja krejna në gjive në kuqe fuzës dhe i pas ka huk nëse anë e për qa nga vinë tash nga vinë në palun tjetë e popën palunën që shtë ja këm kaldu këtë të rikin ma heret ja këm kaldu në atë vëdjën e kalunën e djemë një këm kaldu, një ka eshen e këtë zdole një këm kaldu vëdjën e kalunën që ishë të me pashlu që të sen që shtë dhe që shkujna që nga vojna dhe shkak se e ka të bu kejtë lënin dhe më tonë e të tëmë fuzës. Okej, kejtë shetë atë ju duke, vësemi pas ka bo kejtë zdral. Okej nga në tej se dhe kjo e pavire ko më falendrua pas ka pos nevoj edhe pse në dhurë më ko plohen nuk e di kape me ta plohen kër kape të bën nuk e di. E dhe bëllë hazër i rritë dhumës, po është puna se i në ka e shenë, i këtë zdralë o ka e bërë, mishtë të më në jonë që të në që nësë është ma e lonë ma e lonë, nësë ma e pastune që në pojnë atë gjështë tja e i këmë zdralën se ka hikë o puna se dhe kompjuterit ishte në zhurën për shkak se këta e kanë zëndzurën si të nëzë këtë nëzëhet dhe me poja njës fuza për shembol po të edhe pluni e kopë qatë zëndzurin edhe të buhet shumë.
Fresh kaak je hebt, zei, moet het moe. Normaal moet het me. Post, ui, dan moet ik het er weer moe. Je ui, basse, ik heb nog altijd zo'n keer voor de mij lach. Voor. Deze gori, Elenia, nu, wat me noemt, hij dan een computer en power erase. Dus ik moet al wel mee. Je neemt zeker. Dat is een meer wat. Wie vroeg al pakjes voor. Je neemt als je nog altijd het plopje kunt, dus kan moeit me. Dat kan moeit me op paloma. Paloma, zeg eens, op paloma. Paloma. Dan ne dam pitch die plone met los. Oké? Nu kom dos naar op dos sana, dan moet ik al doen als ze pas kies op prima. Om pas zelf te stel pak, dus ga ik ze doen aan mijn bot dan. Dus ga ik ze stel dat mijn vol ik op het ik doen als mijn priest en zijn ze proberen van mijn schen. Per video, oké, okay, fuza u pač lube, sa ne fuza u tijel duk. Te je per najse, ta še nika je še ne. Ta djemo dilete per un duk, a duket pak je po me pak ma ndryshe. Oke, okay, nika je še ne, fuza u te je per najse. Veš edhe qa tjetet me pač lube, per shkak se qa tje ish bo. Te je per besa, njës ta nejsi ti nejse tre pude. Oke, okay. Po per pas tojna që tër, ta shene podu nja mi anxit po vejre krejcanët. Ka fina na që shta. Kaat kena mujt nami afshi kën jetun. Ta shpi afshim. Mas e kena qila, unë ja qëtë që i kena fry pak tja hikëm. Edo qëtë pak e shepa s'ka met. Ta mu shumë plëna, shumë. E di se ta shke kërë po punën. A më thot tepe serjez, po vere, po. Po punën se pas ka pas njëri qaq plëhen se. E pas ka pas bo blëshit. Ok, ta shem mund t'i fa mrejshen. Që të, mbecemi o t'i u du. Nëse lojna që të shlirë, në mod që të, kje lune edhe një dhe më tho këtë statuet këtë pavejrë. Oke, okay, pja bajnja që shtë, ja e i këptu një nejse në tjetë në nejse në kohë, këni. Që të ishtë një kështë të kohë, që kam grafikës ekstra, një një ka e shene, po zdja u ka e kohë bashka mirë. Katastrofe, e full, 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 lërë. Po kështë që kamera bashkë në kohë, pëse jina me kamera me rafamet e bo vedjan, një që me një. Kjenneren, kejt zdralje. Në ko faj, më të nuk u faj shlu, ku më tuk e kompjeter, më të nuk u fshi më, dhe sërni, vish të pa dhët një qëtë i ko, shte, dhët një aktu në vend vejtë. Në kejt jagu, në shte një pa pashlu i në gjithë, në falun të lak, falun më lak edhe i në vërej të plënin, kejt, po kjo do të i pështë ashtë pashtë. Tash po duket se kena bu dishka. Okej, okay, përshkena shtu për mi. Mi fujna pa që shtë. Ja bojnë një se hire. Okej, okay. Edhe që ta kopi që të sendi në vetë që të ku e patë. Në mod që kështë i poverit. Dhe me moj poverin dhe me po stabil. Okej, okay, tash nga për këtina poverin se i disë dhe nalë ko plëhen, një një ka e qeni. Edhe nalë kem plëhen, so po du me në lasë në të mboqë të. Hop. Javle, se. Nuk pri që kompjetir asë ma dhe mo ma shpejt, ku t'i rinë asë që shtë, dhe shkak se mera i patë sistemi dhe më thot programat e vejta këtë që i ka, nëse programi ju dhe jenë program shtë, se që mi të rinë zakoj nëma si nuk ka program, ju programin për programi sistemin, nuk e li janë dhe më thot asë mund zej, po e ponem punen që shtë dojtë. Ok, ta është nga qatë i nga me bo, vidim i kësha i këmë shtikajt në ven, është një pavar i verke, nuk është tjetër i madhë, po është punën se ta është një ujtë me shtik. Kjehen që shtë, nëjse nuk të se kom mundu, e pra nej, pra në mundu, nëjse që kam post të shkama, nuk e di se këtë shrekhen. Ok, të jam që shene ka shene ndruva pozicionin e kamerës, që të që pësej se nuk hallu gjatë video së e kina bo, po pështë që kë case e ko dhe me thonë një, në mëllë i ko shofat ekstra për power, i ko dhe onash, po që të dhe me thonë i ko direkt, për shkak se pavire i ko ndryshe, ok. Vidim e fshirë i stoke e këna po, se kërë e ko përësht, nuk e ko pashtë në këtë birat ku janë, pa nejse e koke, pa po në edhe këtu këmë tja bo,
Ако и кога добиат и тях, мога повере и кога им дойше. Оке, та ще че една тях, нзита веке шоф им тията, по шпесе си ам тепо, ня там я нзита то, то дейде пак ми фочи ми або. Е, я да ми е ваш тоге. Шпи на шле. Еди за жубицам го отвод за бане на ни сетап, но ке ди, аме боа юпсе, че не си ни дака за ме боа ни сетап, еди се ако бом мафрек, по това 3 секунди, че ме по да нямам ми упадун, де то е пер компитер термин. Ju kisha lu që të video, mund të seshmi po njëzët like nësi nëjna njëzët lojka. Nësi bojna njëzët like që shtu për pjetë që që bojna edhe një setup. E di se nëse e kina bo setupat, po i kina ndrejshë dhe të sanë për këpot. Nëse keni qep, nuk o probleme, bojna edhe një setup të. Që që ata që të kanë qep, në hopën e bo të video. Mund të seshmi bani njëzët lojka edhe në qëka e bojnë një setup. E bojna pak ma ndrejshë si pitjeve, dhe di kemi bojna ma të futa. Këtë që ljama ata që të kanë qep, go go go. Edhe në qatë përdu me përdenë nga e pastu me... Tu jeni ka e sheni sa kabla një kohë këmina, qërë? Ne i sa ka i bjenë dhile, jeni ka e sheni pak... Po me pak më ndrysh se dhilo ka i bjenë, për shkak si këmdo gjo ma qenë. Jeni ka e sheni një që kabla i kohë, kjo i kina kabla te për ekstra. Po kështë të djemë në qatë përdu me thonë... Kërës të në rejtë që që shtë... Po në qatë përdu me thonë djemë... Më në përdu me përfundu këtë vetjen, ish pëse si kam me përqy, kja video kam bjerë dilë i syve dhe sami. Qara jo bu. Për, një ne ka eshe një dilim. Kështë djem, unë e përdu me përfundu këtë video, këto e montum, kështë që e këto pjesë tira e montaj, më në pojë ju bashkë në video. Kështë djem, ish pëse si kam me përqy, nësë ju përqen kja video, mund se shë bani shirë. Nëse keni qep me bo një setup për ne, kështë që bani mi 20 lojka, 20 lojka është da me thoa maksimumi, nësi i kaluina 20 lojka bëhet ma nëjë. Kështu që bani 20 lojka e bëjna një setup të fuat edhe shkujna me video tjera. Kështu që djemë, bani shqia sësajt, komente, shqinë video tjera, peace out.